Të dashur vëllezër, në kapitullin që fletë për mirësinë e kërkimit të detyrisë, Imam an-Nawawi, autori i librit Riyadhus Salihin, ka sjell edhe hadithin që transmeton Abdullah ibn Qais, Ebu Musa al-Ash'ari, radhiyallahu an, i cili tregon se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Mathalu ma ba'athani Allahu bihi min al-huda wal-ilmi ka mathali al-ghaythi al-kathiri asaba ardan. فكانت منها طائفة طيبة قبلت الماء فأنبتت الكلأ والعشب الكثير وكان منها أجادب أمسكت الماء فنفع الله بها الناس فشربوا منها وسقوا وزرعوا وأصاب منها طائفة أخرى إنما هي قيعان لا تمسك ماء ولا تنبت كلأ فذلك مثل من فقه في دين الله ونفعه الله ما بعثني به فعلم وعلم ومثل من لم يرفع بذلك رأسا ولم يقبل هدى الله الذي أرسلت به متفق عليه رفيت صلى الله عليه وسلم كثان وظيمي ديتوريا متسيلت مكادر قوار الله الارتوار ينسي شمبلي رشي بتشيوت تتسيلت bien në toka të ndryshme. Reshtet e shiut bien në një tokë të mirë, tokë pjellore, e cila nxjerr shumë kullot barë, e cila nxjerr shumë kullot e barë. Fa anbatat al-kala'a wal-'ushba al-kathir. Reshtet e shiut bien dhe në një tokë tjetër, në pjesë tjetër të kësaj toke, e cila është e fortë edhe e ruan ujin si pelk dhe zhëndrohet në pelgje ujin. Kështu Allahu lartuar u bën dobi njerëzve me këtë uj. Pin uj, u japin për të pirë kafshëve edhe vadisin bimët me këtë uj. Reshtet e shiut bien dhe në një lloj të tretë toke, një tokë sheshtë dhe limuar, ose një tokë kripore ose rënisht, e cila në cilën nuk mbin asgjë, nuk mban ujë dhe nuk mbin asgjë. Kështu është edhe shembulli i udhëzimit dhe diturisë me cilën ka dërguar mua, thot profeti sallallahu alaihi wasallam. Ka njerëz që e pranojnë diturinë dhe udhëzimin, e mësojnë dhe u mësojnë edhe tjerëve. Dhe Allahu lartuar u bën dobi. Dhe ka njerëz që asë nuk mësojnë dhe asë nuk profitojnë. Diturin e fesi, ka sjellë profetit sallallahu aleyhi wa sallam. E nuk pyesin fare për diturin që ka sjellë profetit sallallahu aleyhi wa sallam. Këtë hadithi ka sjellë Bukhariu dhe Muslimi në dy sahihet e tyre. Transmetuar si këti hadithi është sahabiu i ndërruar Ebu Musa Abdullah ibn Qais al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Ebu Musa al-Ash'ari i përket fisit të Ash'ariyinve, që është një nga barqet e fisit Qahtan, banori i Yemenit. Përmendet se ai ka pranuar Islamin herët, sikur profeti sallallahu alajhi wasallam ishte në periudhën e Mekës, ka shkuar dhe ka pranuar Islamin në Mekë. Pastaj ka shkuar ke fisi i vet dhe ka bërë thirrje që të pranojë Islamin. Dhe pastaj a nisur me dy anije për të migruar në Medinë tek profeti sallallahu alajhi wasallam, me një anije ose dy, domethënë me dy varka, për të migruar tek profeti sallallahu alajhi wasallam në Medinë. Kanë qenë rreth 50 veta. Ka pasur edhe vëllezërit e tij me vete. Mirpo anijet i kanë çuar në bregun tjetër të detit në Abisini, ku ndodhi edhe Xhaferi bashkë me disa shokë të tjerë profetit sallallahu alaihi wasallam, emigrant në Abisini. Dhe Xhaferi përmendet se i ka thënë Ebu Musa al-Ash'ariut që më qëndruar atje, se profeti aty u kishte dhënë urdhër që më qëndruar një farë kohë atje derisa profeti të çonte haber që të vinin. Dhe qëndruan në Medinë atje në Abisini dhe kanë shkuar bashkë me Xhaferin dhe janë bashkuar me profetin sallallahu alaihi wasallam në Khaybar, ku profeti po çironte Khayberin. Kështu që ngjarja e parë në cilën ka marrë pjesë Ebu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu dhe profeti sallallahu alaihi wasallam është ajo e Khayberit.
Profeti sallallahu alaihi wasallam u gëzuar shumë me ardhjen e Xhaferit radhiyallahu anhu, e kishte djalë Xhaxhaj, kishte kushërit parë Xhaferin, u gëzuar shumë me ardhjen e tij dhe u bëri pjesë emigrantëve të Abisinis, u bëri pjesë në plaçën e luftës. Edhe pse ata nuk kishin marrë pjesë në betejë dhe në zhvillimet luftarake të Khajberit, po u bëri pjesë. Profeti sallallahu alaihi wasallam, sikur se sillet në një transmetim të sakt, ka përmendur se emigrantët e Abisinis, emigrantëve të Abisinis i quhet Hijreti dy herë. Dhe këtë gjë ja ka thënë Esma binti Umejsit, të cilën Umejr radhiyallahu anhu më kujtohet që ka gjetur një herë ke Hafsa dhe pyeti kush është kjo, dhe kjo është Esma binti Umejs, si ka qenë bashortja e Xhaferit radhiyallahu anhu. Dhe tha Umejr radhiyallahu anhu, al habashiyatu hadhihi, a emigrantja e Abisinis është kjo? U tha, ne jemi më të dej se ju, të më thënë më afër profetit sa ju, shkak se ne kemi bërë hijret më përpara, tha Umejr radhiyallahu anhu. Po ajo tha, si do të jeni ju më afër profetit sa ne, kur ne kemi, ju keni pasur profetin këtu, kurse ne kemi qenë në vendin e largët, në Abisini, unë të shkoj edhe do t'i flasë profetit, në shkoj edhe i foli profetit. Profetit sallallahu alaihi wasallam tha, lekumul hijretu barratejn, lekumul barratan. Pra njërzve që kanë ardhë me dine, ju quhet një hijret, ose ju i quhet hijreti dy herë, hijreti në Abisini dhe hijreti në Medina. Pra ju keni shpërblimin e dy hijreteve. Njëzë të tjerë marrë shpërblimin e një hijreti, ju keni shpërblimin e dy hijreteve. Edhe shkonin emigrantët e Abisinis, shkonin dhe e gjonin vetë. Dhe njërë për tyre dhe Ebubekri el-Esharri shkonin vetë dhe e pyesin Esman për të fjalë profetit, sepse u gëzuan shumë me këtë vlerësim që tha profeti sallallahu alaihi wasallam për ta, dhe për këtë shpërblim që përmendi profeti sallallahu alaihi wasallam për ta. Ebu Musa el-Esh'ari radhiyallahu anhu ka marrë pjesë dhe në shërimin e Mekës dhe në betejën e Hunejnit. Dhe pasi u zhvillua betejën e Hunejnit, profeti sallallahu alaihi wasallam dërgoi qeta ushtarake për të ndjekur ata dezertorët, ata që iknin prej ushtrisë Hawazinit, prej armikut. Edhe caktoi një qetë, edhe caktoi si komandant asaj qete Ebu Amir Xhaxhaj dhe Ebu Musa el-Esh'ariut radhiyallahu anhuma. Dhe njëri nga armiqt arriti që t'i gjunte me një shigjet Ebu Amirit në gjuhë. Edhe i thot Ebu Musa, si thot nimi i vet, thot shive kush më ka rënë. Shkon ky dhe e filloi të ndiqte këtë armikun. Armiku po ja mbafte. I tha Ebu Musa radhiyallahu anhu, i tha, nëse je burrë që dro. Edhe u dalë armiku. Hyrë dy luftime të dhe e vrapë. Edhe pëse këthejë të Xhaxhaj. Edhe i tha, e vrava atë që të gjujti. I tha Ebu Amir, i tha, unë tha me dojtë që do vdesa në kjo plakë. Por që i selam profetit për meje, thuaj që të qënë selam Ebu Amiri dhe kërkoj profetit që të lutët Allah për mu që të më falë Allah. Ndroj jetë Ebu Amiri, kuptohë që ra dëshmorë. Edhe Ebu Musa radhiyallahu anhu mori drejtimin e qetës luftarake. Shkon ke profetit sallallahu alaihi wasallam, ja përcolli selamin e Xhaxhajit vet. Dhe profetit sallallahu alaihi wasallam bëri lutje për ta. Tha Allahumma ighfir li ubeidike Ebi Amir dhebbe wa rfa'ahu yawm al-qiyamati fawqa kathir min khalqik. Tha, o Allah, fala gjunahu robit tënd Ebu Amirit dhe ngrije atë mbi shumë krijesat tua ditën e gjykimit. Ebu Musa i tha profetit, o i dërguar Allahut, lutë Allahun që dhe mund më falë. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam tha, Allahumma ighfir li Abdillah ibn Qais dhabba wa adkhilhu yawm al-qiyamati mudkhalan karima. O Allah, falja gjunahun Abdullah ibn Qaisit, Ebu Musës, në më thënë. Dhe qoja atë ditë në gjykimit në një
vend të mirë, domethënë xhenet, kuptohet. Jemi një gradë, një vend lart xhenet. Dhe mirësi e nderimit xhenet. Ebu Musa radhiyallahu anhu e këndonte shumë bukur Kur'anin. Edhe profeti Mahdite kur dëgjonte Ebu Musa radhiyallahu anhu duke kënduar Kur'an. Ai sa profeti sallallahu alaihi wasallam e ka krahasuar këndimin e Ebu Musës me Daud, me këndimin e Daudit alayhisalatu wassalam. Ka thënë dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam në hadith, "Laqad utiya hadha mizmaran bil mazamiri ali Daud." Allahu lartësuar Ebu Musës i ka dhënë një melodi nga meloditë e Daudit alayhisalam. Kuptohet që Daudi alayhisalam e këndonte zemburin shumë bukur. Ka përmendur komentuesi të Kuranit se kur këndonte Kuran Daudi alayhisalam edhe shpendet në ajër, ndaleshin. Aq, domethënë me zë, aq prekës edhe aq bukur në mënyrë aq të mahnitshme e këndonte Kuran, domethënë e këndonte zemburin Daudi alayhisalam. Mi po kjo fundet, do përdo kjo që ndalesh e shpendet në ajer, kjo është përmendur në një, e ka përmendur komentusë të Kuranit, dhe kuptohet që e ka burimi nga Israeliatet dhe nuk dihet se sa e sakt është. Njësës që e ka përmendur, se left. Por kur këndon dhe Daudi, kur bënde të smihë Daudi, a.s. edhe shpendet në ajer, bënde të smihë, që e ka përmendur Allahu në arcuar në Kuran, bënde bashkë me ta. Edhe kodrat edhe malet, ja gjibalu awibi mahu at tajra, Alenna lehu l'hadid Daudi a.s. që kësë sirë një hadithë në sahihun e Bukharit ja kishe lehtësuar Allahu që ta këndon të zëburin shumë leht Aisa aju jepte urdhër që të përgatiteshin kafshët për udhtim se Daudi ishe mbret ishe dhe ushtri dhe jepte urdhër që të përgatit kane ja mërë bidawa bihi fetus rëzhla fe jakra u Kur'ane e i zëbur قبل ان تسرج دوابه داوود عليه السلام جبت اوردر وشتريش برغاتيستين كافش برودتيم كافش ترانسبورتيت تو فينين كواي بشالت اد اتو دوزان سامارت كافشوا اد اريد تا كندون ده تجيد زبورين بارا سيت برفوندون نيرزيت م برغاتيتين كافش ترانسبورت Po kuptohet që zëburi ka qenë ma i vogël se sa Kurani, ka qenë ma i vogël. Edhe, por Allah e kështë lehtësuar, mrekulli për Daudin ishte kjo. E këndonë të bukur, me zë melodik, prekës, rjedhshëm. E kështë lehtësu Zotin që me e kënduar libër e vetë Daudi a.s. në një kohë kaqë të shkurtër. Profeti sallallahu alejhi ve sellem kur dëgjonte dhe këndimin e Ebu Musa al-Ash'ariut radhiyallahu anhu, prejke, e pëlqejnë të shumë këndim në ti, kishtë një këndim shumë të bukur, edhe me zë melodik, edhe thoshe, ti është dhënë një melodik nga melodit e Daudit a.s. Nga kjo në mësojmë që pëlqejnë që Kurani me këndu me një zë melodik dhe prejkës, po pa ushtirë, jo me zë artificial, jo me shtirje, jo me... zjatje pa vend, por me e këndu me një zë, melodik dhe prejkës të natyrshëm. Njëriu duhet këndoj Kuranin natyrshëm pa sforcim. Po amu ta këndoj Kuranin, dhe ta këndoj me zë, melodik edhe prejkës. Profetis të Allahu Revzëm ka thënë hadith, lejse minna me lemje të gënë në bil Kuran. Nuk është për nesh, a i që nuk e këndon Kuranin. Në një hadith tjetër, profetës sallallahu aleyhi wa sallam ka thënë, ma edhin Allahu li shejin ka edhanihi li nebijin, hasen e sauti, jetë gënna bil Kur'anit. Allahu nuk dëgjon dishka me aq kushtim, sa dëgjon një profet, kur këndon Kur'anit, dhe këndon me zë të bukur. Një hadith tjetër, profetës sallallahu aleyhi wa sallam ka thënë, Zejjiru l'Kur'ane bi asfatikum. Zbukurojnë i Kur'anin me zërat tuaj. Zbukurojnë i Kur'anin me zërat tuaj. Edhe nga kjo mësojnë për që është mërin e këndimit Kur'anit dhe me këndu Kur'an me zë melodik, prejkës, me zët bukur.
Ebu Musa radiallahu anhu ka thonë në Kur'anin shumë bukur dhe kanë treguar transmetuesit për tabiive si Ebu Uthman al-Nahdi se e këndonte shumë bukur dhe pëlqeni që të këndonte Ebu Musa radiallahu anhu dhe kur prindet namaz Ebu Musa nuk mërziteshin kur e dëgjonin të së kënduar i Kur'an. Ai sa dëshironi që Ebu Musa të këndonte surën Bekare të plot dhe njerëzit nuk mërziteshin se kishte zë shumë prekës dhe shumë melodik. Ka thënë Hasan al-Basri që në Irak, ose në Basra, në Kufe, nuk ka shku njëri kënduas më i mirë për ta më i devotshëm, më i ditur se sa Ebu Musa el-Eshari radhiyallahu anhu. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka caktuar Ebu Musa el-Eshariu dhe si drejtues të bashkë me Muadhin radhiyallahu anhu të Zebidit dhe Adnit. Ka fundi i dhësti, profeti ka dërguar Ebu Musa dhe Muadhin si thirrsa, po edhe si drejtues në Jemen. Edhe kanë shkuar atje, me ftuar fenë Allahut, po edhe me drejtuar çështjet e njerëzve. Ebu Musa radhiyallahu anhu dhe profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë atyre yesira wa la tu'sira, bashira wa la tunfira. U tha lehtori dhe mos i vini në vështirësi njerëzit. Përgëzojini njerëzit dhe mos i largoni njerëzit nga feja e Allahut, apo nga bindja ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Wa tatawa'a wa la takhtalifa. Dhe merrni vesh me njëri tjetrin dhe mos keni mos marrveshje për çfarë me njëri tjetrin, kështu që pasuesit e sunetit do të jesh në rrugën e drejtë, duhet që të bashkuar, duhet që të gjejnë gjuhën, duhet që të merren vesh me njëri tjetrin, të mos keni për çfarë e mos marrveshje me njëri tjetrin. Ebu Musa el-Eshari radhiyallahu anhu ka marr pjesë në shërimin e Shamit. Dhe ka qenë në Sham kur ka vdekur, ka ndruar jetë Ebu Ubejde me Jarrah, i prekur nga murtaja që ra në Amawas në vitin 17 ose 18 të Hijrëtit. Një smundje ngjitse, smundje e murtajës, prej cilës ka vdekur disa nga shokët e profetit sallallahu alaihi wasallam. Ka vdekur për shkak kësaj smundje dhe Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu. Ebu Musa radhiyallahu anhu është caktuar si drejtues në Irak në kohën e Umar ibn Khattabit dhe në kohën e Uthman ibn Affanit radhiyallahu anhu. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ka caktuar Ebu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhum dhe si gjykues të gjykon të çështjen mes Aliut dhe Muawijes mes dy kapë. Dy gjykatësit ishin Ebu Musa dhe Amr ibn al-As. Nuk po flas më gjerë pastaj për rrjedhimet e këtij gjykimi. Ebu Musa el-Eshari radhiyallahu anhu ka ndruar jetën në vitin 62. Në vitet 60 të Hijrëtit dhe ka transmetuar një 100 ca hadithe apo rreth 200 hadithe nga profeti ynë sallallahu alaihi wasallam. Njëri nga këto hadithe që ka transmetuar Ebu Musa el-Eshari është edhe ky hadith, në cilin profeti sallallahu alaihi wasallam diturinë dhe udhëzimin që ka sjellë Allahu i lartësuar e ka krahasuar me rreshtet e shiut. Rreshtet e shiut janë domosdoshme për jetën në tokë. Nuk ka gjelbrim, nuk ka bimësi. Nuk mund të ketë drithra dhe ushqim në tokë, dhe s'mund të ketë jetë në tokë pa rreshtje të shiut. Një tokë në cilën nuk ka shi është e shkretë, po kështu. Dhe zemrat që nuk kanë dituri, që nuk kanë udhëzimin dhe diturinë që solli profeti sallallahu alaihi wasallam, janë të shkreta. Sepse ky është krahasim që e ka bënë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam. Që ky hadith na nxit që të marrim diturinë, të punojmë me diturinë që solli profeti sallallahu alaihi wasallam dhe të mësojmë njerëzve diturinë që ka sjellë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam. Sepse sa më shumë dituri që të marr njeriu, sa më shumë dituri të përhap njerëzve, aq më shumë gjallërohet zemra e tij. Aq më shumë dobi ka ai vet, por edhe njerëzit prej tij. Në një shi, në një vend ku ka më shumë rreshtë shiu, ka më shumë bollëk
dhe mirësi, aty kur ishë dhe shqyë kemë marral, kuptohet që dhe bereqeti edhe bimit e drithrat do jenë ma pak. Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an ka dhenë shembuj për dizurin, për Kur'anin, sunetin, dizurin që sodhi profeti sallallahu aleyhi wa sallam. Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an të vërtetën diturin që ka sjellë profeti sallallahu alaihi wasallam e ka krahasuar me ujin. Ka dhënë shembull në ujin në Kur'an. Thot anzala min as-sama'i ma'an fasalat awdiyatun biqadriha. Allahu subhanahu wa ta'ala zbret nga qielli shit. Edhe rrjedh ujin nëpër lugina. Si pas luginës, lugina e madhe ka ma shumë, lugina e vogël më pak. Fesalet e udhjetu me kaderiha, fahtemel e sejlu zemet e rabia. Dhe kur rjeth uji, kur ecën uji në lugin, vërshimi ujit nëzjerë edhe mbeturinat. Mbeturina shkumë dhe mbeturina që dalin mbi ujë. Shkumë dhe mbeturina dhe ngrihen mbi ujë. Ky është shembulli i vërtetës dhe pavërtetës. Uji është e vërtetë. Ato mbeturina që dalin mbi ujë, edhe pasaj dalin anash, janë e pavërteta. Kur janë e vërteta dhe futen në zemër, e vërteta ze vend, nëse e pavërteta shkon anash. Dhe në fundin se ka dhënë edhe shembullin tjetër, shembullin me zjarrin, shembullin me metalet që shkrihen në zjarr për të ndarë metali që përdoret për stolisi ari dhe argjendi dhe metalet që shfrytëzohen në dobi dhe në të mirën e njerëzit që është hekuri, bakri, kështu me radhë. Edhe kur përpunohen metalet pra në zjarr del zyra, dalin mbeturinat. Dhe thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, në fundin e ajit dhe thotë, fa amma zabedu fa yadhhabu jufaa. Sa i përket shkumës, mbeturinave, ato dalin anash, ose hidhen flakën. Po amma ma yanfa'u an-nas fa yamkuthu fil ardh. Nërsa ajo që u bën dobi njerëzve, mbetet në tokë. Këdhalik e adhërru Allahu l-haqqa wa l-batil. Kështu Allahu jep shembullin e të vërtetës dhe pavërtetës, udhëzimit dhe humbjes. Drita, udhëzimi që ka sjellë profeti sallallahu alaihi wasallam, zë vend nëpër zemra, zemrat e mira, dhe sqarohen njerëzit, njohin të vërtetën, dhe pavërtetat del anash, zhduket e pavërteta, zhduken mendimet e këqija dhe shtrembrimet. Që e vërteta mund njihet vetëm se me Kur'anin dhe Sunetin, vetëm se me diturinë që ka sjellë dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam. Në një vend tjetër në Kur'an, Allahu subhanahu wa ta'ala Kur'anin e ka konsideruar jetë. Thotë: "Wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina. Ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman." Kështu ne të shpallëm ty jetë nga ana jonë. Ti nuk e dije me l-kitabu e l-iman, që është libri dhe që është ullëzimi. Walakin gja'allahu nurën nehdi bihi me nësha'u min ibadina. Kështu ne Kur'anin që e zbritë me bom jetë. Ti nuk e dhije që është imani, që është libri, që është imani. Por ne e bom dritë. Me cilë ullëzojmë këtë duham nga rëbë tanë. Po inë në kele tehdi ila siratin mustekim. Vërteti ullëzën në rrugën e drejtë. Allahu subhanahu wa ta'ala Kur'anin e ka Kur'ani është dituria që ka sjell profeti sallallahu alaihi wasallam Allahu. Se baza e diturisë është Kur'ani. Thot Allahu i lartësuar pra që Allahu ka konsideruar jetë se u jep jetë zemrave. Ngjallën zemrat me Kur'anin. Në një vend tjetër Kur'an thot Allahu subhanahu wa ta'ala aw man kana maytan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fil nas. Ashtë njësoj, a i që ka qeni vdekur, dhe ne i dham jetë, ne e njallëm, i dham jetë, dhe i dham dritë që të ecë me të mes njerëzë.
A është njësoj kë me atë që është mes hersirave dhe nuk del dot për tyre? Kështë që ajë që ka uzim, është i qatë. Nërsa ajë që nuk ka uzim nga Allahu, është i vdekur. Ajë që ka pranuar diturin dhe uzimin, ajë ka dritë nga Allahu, ka dritë që përtetën mes hersirave. Ajë kupton që është e vërteta dhe që është e pavërteta. Ndërsa ai që nuk e ka, nuk e shozuar, ai që nuk e ka dritën, zemra e tij është e vdekur dhe ai është mes errësirave. Nuk e njeh besimin, se njeh rrugën e drejtë. Nuk e njeh rrugën që çon tek Allahu, rrugën për të fituar kënaqësinë e Allahut subhanahu wa taala. Profeti sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith ka nxitur për të marrë diturinë që ka sjell ai. Ka thënë, mëthëllu ma ba'athë lillahu bihi min el huda vel ilm, shembulli diturisë dhe udhëzimit me cilën ka dërguar mua Allahu subhanahu wa taala. Kjo tregon se dituria për cilën na ka nxitur profeti dhe për cilën thot profeti se ajo gjallë zemrat, një lloj si rreshtit të shiut që ngjallin tokën, kjo dituri është dituria që solli profeti. Dhe këtu lind pyetja, çfarë diturie ka sjellë profeti? Ka sjellë diturinë e Kuranit dhe Sunetit. Kështu që gabohen ata që sjellin ajetet dhe hadithet, që nxisin për të marrë dituri, edhe pastaj i shpjegojnë me kuptimin që përfshin edhe njohuritë e kësaj bote. Ne nuk kemi kur të nxënje së njohurive të kësaj bote, por njohuritë e kësaj bote nuk trajtohen si njohuritë që solli profeti sallallahu alaihi wasallam nga Allahu. Njohurit që solli profeti nga Allahu, që është dija e Kuranit dhe Suretit, ka një grad më të lartë. Ato janë udhëzim. Dhe për këto, për nxënjen e këtyre njohurive, nxit Allahu dhe i dërguar i tij. Dhe ajetet e hadithet që lavdrojnë ata që kërkojnë dituri, flasin pikërisht për diturinë e Kuranit dhe Suretit. Nësa njohurit e kësaj bote, varet se me çfarë njeti i kërkojnë robi. Çfarë njohuri kërkon dhe me çfarë jeton. Dhe ato kanë gjykim njësoj si pasuria. Njësoj si çështja e pasurisë. Kush e kërkon me një jetë mirë dhe pasuri halal dhe shfrytëzon për gjëra të mira, ai ka shpërblim ka Allahu subhanahu wa taala. Dhe kryen vepra për të cilat me pas zili. Mirë po çështja e diturisë për të cilën lavdron Allahu dhe rrugëtar tjetër. Dhe pozita atyre që marrë diturinë është më e lartë. Kërkimi i diturisë vetvete është ibadet. Si ibadeti i kënimit Kuranit, falës namazit e kështu me radhë. Madje kërkimi i diturisë Kuranit dhe Sunetit ka vlerë më të madhe tek Allahu se ibadetet nafile. Vlerë më të madhe se sa namazi nafile, se agjërimi nafile, se dhikri. Sigurisht kanë sqaruar dietarët e ummetit tonë. Në këtë hadith profeti ka thënë shembulli i diturisë dhe udhëzimit me të cilët më dërgoi mua Allahu. Ky është argument se dituria që po lavdron profeti dhe për cilën mund të thotë profeti dituria që solli ai, se thot ba'athani Allahu bi, me të cilat në cilën mua më dërgoi Allahu. Për këtë përcaktim e ka përmendur vet profeti sallallahu alaihi wasallam. Profeti sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith ka sqaruar dhe shembujt e njerëzve, domethënë në raport me dhe, ose llojet, ka përmendur llojet e njerëzve në raport me diturinë. Duke i krahasuar me llojet e tokave. Ka tokë pjellore, tokë të mirë dhe pjellore që e thith shiun dhe mbi prej saj, mbi kullot, mbi bar. Ka tokë që ruan ujin si pellk. Ka edhe tokë që as nuk mbi gjë në të. Dhe asë nuk mban ujë, tokë e sheshtë, krypore, rënishtë, nuk ka asë një farë dobije për saj. Kështu edhe zemrat. Ka zemra që marrë dituri, që kuptojnë dituri, punojnë me të dhe u amësojnë njerëzve. Këta janë lojë më i mirë njerëzve. Ka edhe zemra që marrë dituri, mësojnë dituri për mendësh, por nuk punojnë shumë me diturinë, nuk tregojnë zell të madh në zbatimin e diturisë, por apërcjellin diturinë të tjerëve. Edhe këta kanë mirësi, por mirësia e tyre qëndron më poshtë se sa kategoria e parë.
Dhe ka dhe një lloj zemrash, një lloj njerëzish që nuk marrë fare detyrim. Spysin fare për diturinë dhe uzimin që solli profeti sallallahu alaihi wasallam. Këta të fundit janë më të këqit. Këta të fundit janë më të këqit. Atëherë të përpiqemi që të marrim dituri, ta kuptojmë diturinë e Kuranit dhe të Sunetit, të punojmë me të dhe të mësojmë njerëzve që të përfshihemi në kategorinë e parë, të cilët janë më të mirë dhe më të dobishmit. Janë të ngjashëm me atë tokën e mirë dhe pjellore. Atëherë njerëzit qenë kanë si llojet e tokave. Ka tokë të mirë dhe pjellore dhe ka tokë që nuk ka asnjë farë dobije. Sillet në një hadith tjetër, hadith që e ka transmetuar Ebu Waqid el-Lejthi radhiyallahu anhu dhe që e ka sjell Buhariu në kapitullin e diturisë në Sahih Buhariut. Pra të regon e buakit e lejthi bejnë ma Rasulullah sallallahu aleyhi wa sallam gjerisu fil mesjidi wa mahu ashabu idh akbele therathet u neferin. Kër profetit sallallahu aleyhi wa sallam porrin të ullu në gjami edhe bashkë me të ishën dhe shokët e ti erën tre veta. Kale fa akbele thnani ila Rasulullah wa dheheba e thelis. Dy për e tyre erdhën drejt profetit. Dhe njërë për e tyre iku. Këta dy që erdhën drejt profetit, u akafa alej. Këta dy që erdhën, ke profetit sallallahu alaihi wasallam, ndalën. Fa ahaduhuma wajada hurjatan fil halaqati fa jalasa fiha, u thani jalasa khalf al halaqa. Njërë për e tyre gjeti vend bosh, në rrethin ishin ullur rreth. Ishe profeti në këtë halqa, në këtë rreth. Ata ishin ullur rreth. Njëri për tyre pra gjeti vend bosh edhe ullë aty. I dyti nuk gjeti vend edhe ullë pas të rrethit. A i të rrethi iku. Mas i marroj bisedën profeti sallallahu aleyhi wa sallam tha e la ukhbirukum anin neferi thelath emma ahaduhum fa awa ila Allah, fa awahu Allah. Wa amma ahaduhum, fa stahja Allah minh. Wa amma thalith, fa adbar, fa a'radha Allahu anhu. Tha profetit sallallahu alaihi wa sallam, dhe dhe të regoj për ata tre personat. Njëri për tyre kërkoj strehim dhe Allahu dhe Allahu e strehoj. Dhe më thënë Allahu e përfshiu në mëshirën e vetë. I dyti është ai që gjeti vend. I dyti të dyti i vi erdhi zor, erdhi turp. Edhe ul, pra i erdhi zor që ti mushtonte shokët e profetit që ishin ul rreth, edhe ul mas rrethit. Qala tastahi Allahu min. Dhe Allahu subhanahu wa taala. Allahu i erdhi turp që të mos e mëshironte dhe të mos e i bënte mirësi këtij robi, që edhe ky fitoi mëshirën dhe mirësinë e Allahut. I treti i iku, nuk e përfilli me gjithë në profetit. Dhe Allahu subhanahu wa ta'ala nuk pyet për ta. Dhe Allahu në zemruarit. Mas e kjo i treti më këtë pas të problemet tjera, në iku në shemë një malsia, dhe mos përfilli në profetit sallallahu alaihi wasallam, dhe me gjithë ti. Që edhe kjo hadith të regon vlerën e me gjithë dijes, dhe ulljen me gjizit e dijes, dhe përfintimin nga dituria. Po është fjare pra të me gjizit me cilat e mësojmë ajete Kurani, mësojmë hadithë, dëgjojmë kuptimin e ajeteve, mësojmë dhe dëgjojmë kuptimin e fjallëve të profetit, sallallahu alaihi wasallam, me gjizit e të khairit, ku për cilat dija e dobishme, dija që bazohet në Kurani, sunetit e profetit, sallallahu alaihi wasallam. Kjo është ajo dija që në gjallë zemrat, nësa një dituri që nuk bazohet në Kur'an dhe Sunet, një uri që zbazohet në Kur'an dhe Sunet, ato në fakt janë pa dituri. Dhe ato gjëra që bien kundërshtim me Kur'an dhe Sunetin, nuk mund të ngjallin zemrat e njerëzve. Pas këtij hadithi, autori ka sjell hadithin i transmeton Sa'id ibn Sa'd, radhiyallahu anhu, i cili ka të reguar se profetit sallallahu aleyhi wa sallam
Në ditën e Khajberit, ka thënë, Le uti e në rajet e gëden, rajulen, ju hibbu Allahu wa Rasula, wa ju hibbu Allahu wa Rasulu, wa jeftahu Allahu wa ala jedej. Tha Profetit sallallahu alaihi wasallam, nesër të t'japë flamurin e ushtrisë, një personi që e do Allahu dhe dërguar e ti, dhe që Allahu dhe dërguar e ti e duan ata. Dhe Allahu subhanahu wa ta'ala ka për t'i mundësuar ati fitimin dhe ka për t'i mundësuar ati shërimin e Khajberit. Kale fe bata nasu i edukune lejletahum e juhum ju otaha. Këtë natë njerëzit e kaluan duke biseduar se kujt do t'i jepej flamuri ushtrisë, cili do të caktohej si komandant për shërimin e kështjellës e Khajberit. Dhe dëshironin që tishin, profetit caktonte jo nga dëshira që të boshin parë, por që të fitonin këto mirësi që i përmendën profetit sallallahu alajhi wasallam në këtë hadith, pasi ai që do të caktohej si komandant, ishte një njeri që e donte Allahun dhe dërguarin e tij. Dhe ishte i dashur tek Allahu dhe i dërguari i tij, Allahu dhe i dërguari i tij e donin atë. Kjo ishte ata ajo që i shtyri të flisin pse donin se kush do ishte dhe ta dëshironin diçka të tillë. Ai sa përmendet se Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu ka thënë, nuk kam dashur të bëhem i parë vetëm në këtë moment. Që të fitonë këtë dëshmi që dha profeti sallallahu alaihi wasallam. Të nesëm e në profetit sallallahu aleyhi wa sallam tha Ejna Aliu në Ebi Talibin, ku është Aliu? Tha në i dërgurë Allahut Innehu jeshku a ajnej Tha në i dërgurë Allahut Aji i ka të infektuar syt Aliu radiallahu aleyhu kishe infekcion syt Dhe nuk isha të Vërejmë pra që këtë merit, këtë mirësi që përmendë profetit sallallahu aleyhi wa sallam Në këtë rast, e fitoj Aliu radhiyallahu anhu. Mund të arrijë diçka, ai që se ka kërkuar. Mirësi nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Tha profeti sillen, e sollën nga profeti sallallahu alaihi wasallam. Profeti bëri lutje për të dhe do më lëshoi pak pshtym në sy. Edhe u shëru. Dhe kjo është një mrekulli. Shenjë e profecisë Muhammed Darësatë të Sera përshkak lutjes profetit dhe bereqetit, mirësis shtymës profetit sërdojmë se cila që e shkak se shërimin edhe Allah e lërcuar u shërua Ali ibn Abi Talib radhi Allahu anhu pastaj profetit sallallahu alaihi wasallam i dha flamurin e ushtrisë Aliut të caktoi komandant dhe i dha ushtrinë flamurin e ushtrisë dhe Ali radhi Allahu anhu i dha Për çfarë ti luftoj njerëzit? Sa profeti sallallahu alejhi wasallam luftoi derisa të thonë shahadetin. I tha in fi dhala rislika hatta tanzila ila sahatihim. I tha vazhdo ngadalë derisa të zbarkosh në oborrin e kullës apo mbështjellës së tyre. Thumma ad'uhum ila al-islam, pastaj ftoi pranë islamit të thonë shahadetin. وأخبرهم بما يجب عليهم من حق الله تعالى فيه وترغوا أتورا دتورا شكان داي الله سبحانه وتعالى فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم فاشاء الله فترغوا دتورا شكان كاشي الله نسبه المسلمان سباشاء الله شاء الله نرتوه تتبش كاكتو بروزيم نيري نيري ودفتم është më mirë për ty se sa të kishe devet e kuqe. Devet e kuqe ishin pasuria më e shtrejtë. Ishin pasuria më e shtrejtë. Asaj kohë. Kështu që profeti sallallahu alaihi wasallam i thot Aliut radhiyallahu anhu, nëse ty Allahu i lartësuar të bën sebeb që të uzohet për shkakun tënd, njëri është më mirë për ty se sa të kishe devet e kuqe. Edhe si pas e shpjegimi të kishe e to, e dhjebja sadaka. Rëgjë nga kjo hadith, mësojmë se me mësu dhije njëzën, me fëtu njëzën fejnë Allahot, me thirë njëzën fejnë Allahot, ka shpërim më të math,
se sa me pas pasurin më shtrejt dhe me dhon rrugë të Allahut subhanahu wa ta'ala. Shpërblimi që merr ai që ka dije feje dhe thret njerëzit fejnë Allahut dhe bëhet sebeb që njerëzit pranojnë islamin, që njerëzit mësojnë fejnë Allahut subhanahu wa ta'ala, është më i madh se sa shpërblimi që merr ai që ka pasurin më shtrejt dhe e jep në rrugë të Allahut subhanahu wa ta'ala. Por këtë hadith mund ta vënë në zbatim edhe ata që kanë dituri fetare, ai sa ka një besimtar që kanë zënë ai dituri sa ka detyrë. Se ka një lloj diturie që është farzajn, e ka detyrë çdo musliman, me jo. Parimet e besimit, detyrat që kemi si musliman, dhe gjunahet për të ruajtur për tyre, pra ai diturisë e kemi detyrë. Dhe që njeriu nuk justifikohet nëse nuk e merr kaq dituri. Pra edhe ky mund të ftojmë fenë Allahut, mund zis njerëz që pranojnë Islamin, nëse bëhet shkak që pranojnë Islamin, ai e merr këtë sevap që përmend profeti sallallahu alajhi wasallam në hadith. Me një shpërblim më të madh tek Allahu subhanahu wa taala, se të kishte devet e kuqe dhe të jepte sadaka në rrugë të Allahut subhanahu wa taala. Që hadithi në nxit edhe të mësojmë dijen e fesë, por dhe që të rrasim njerëzit në islam dhe të mësojmë njerëzve fejnë Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu ja ka mundësuar Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu që të shironte kullën dhe krishtjellën e Khajberit. Kullën ose krishtjellën e Khajberit, ku e nisi profeti sallallahu alaihi wasallam. Kjo që u përmbush dhe profecia e profetit kur tha o jeftahu Allahu ala jedej dhe Allahu subhanahu wa ta'ala dhe t'ja mundsoj që dhe t'ja mundsoj Allahu subhanahu wa ta'ala që shirohet Khajberi. Kështu që kjo është një nga shejat e profecis Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, ka njoftuar që të shirohet dhe u shirua. Një hadith flet dhe për mirësinë Aliut radhiyallahu anhu. Ali ibn Abi Talib është një nga shokët e zgjedhur profetit, është një nga pjesëtarët e familjes profetit sallallahu alaihi wasallam, njëri nga katër xhulefaur rashidin, katër xhalifët e drejtë, janë Abu Bekri, Umeri, Uthmani dhe Aliu. Aliu është i katërti, që ai për nga renditja e xhilafet ka ardhur i katërti, por edhe për nga grada e mirësisë është i katërti. I katërti dhe i miri i shokët profetit sallallahu alaihi wasallam. Profeti sallallahu alaihi wasallam e ka përgëzuar me xhenet, është një nga 10 përgëzuarit me xhenet. Në këtë hadith profeti ka përmendur se Allahu dhe i dërguar i tij duan Aliun. Dhe sa Aliu radhiyallahu anhu kishte dashuri për Allahun dhe për dërguarin e tij. Dhe kjo është mirësi e madhe, është gradë e lartë që ka arritur Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Profeti sallallahu alaihi wasallam në një hadith tjetër ka thënë men kuntu maula fa aliyu maula, Allahumma wali man wala wa adi man ada. Për çdo njeri që un jam mik dhe i dashur, edhe Aliu për të do të jetë mik dhe i dashur. O Allah, miqso, do të thonë duaj atë që do Aliu. Dhe armisoje atë që armisohet me Aliu. Që Aliu është një nga dashurit tonë, një nga miqtë tonë, sa i është miki Allahut dhe dërguari ti, është i dashur Allahut dhe i dashuri që të dërguari të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Pra ne e duam Aliu dhe i duam pjestarët e familjes profetit sallallahu alaihi wasallam. Dhe ne i përmendim meritat e tyre, vlerat dhe mirësitë e tyre. Edhe hadithet që flasin për vlerën, meritat dhe mirësitë e pjesëtarëve të familjes profetit sallallahu alaihi wasallam. Si Aliu radhiyallahu an, Fatimia bija e profetit, bashorti Aliut radhiyallahu an, nëna Hasan dhe Husaini, dhe Hasani dhe Husaini. Por ne nuk e teprojmë. Dhe ne nuk u veshim atyre atribute hyjnore, siç pretendojnë shiitët. Shiitët
u veshin atribute hyjnore. Thonë që ata kanë ditur të fshehtën, se ata dinë çfarë bëhet, se ata rregullojnë punët e gjithësisë, se ata të plotësojnë nevojat, se ata të vinë ndihmë dhe prandaj ata i lutin. E lusin Aliu, Hasenit, Husejnit, Fatimit, pasardhësit e tyre, e kështu me radhë. Këto janë forma shirku, kjo është devijim i madh. Ata gjithashtu pretendojnë se imamve, ata konsiderojnë si imam Aliu radhiyallahu anhu dhe pasardhësit e tij, sipas përcaktimeve të kota që kanë bërë ata vetë. Edhe pretendojnë që imamë u ka ardhur shpallja. Që vetëm se ata nuk i quajnë profet imamët. Por ata pretendojnë që u ka ardhur shpallja. Dhe imamët, sipas shiitëve, janë burim feje. Fjalët e tyre janë shpallje nga Zoti, sipas shiitëve. Dhe sipas tyre nuk është ndërprerë shpallja me vdekjen e profetit tonë sallallahu alaihi wasallam. Besimi në 12 imamët, sipas shiitëve, Ithne Jashëria, është një nga bazat e besimit. Ne kemi 6 shtyllat e besimit dhe 5 shtyllat e islamit. Apo jo? Dhe kush bëhet njëri prej tyre bëhet kafir. Po ne këto e kemi bazuar në Kur'an dhe hadithe të profetit. Ku ata, kurse ata bazuar në sahihat e tyre, në pravat dhe trillimet e tyre, thonë që një nga shtyllat e besimit është dhe el imame. Është edhe besimi në 12 imamët. Që kush nuk i beson imamit për ta është kafir. Po që është themelet dhe bazat që kanë ata, feja dyra, feja tjetër, nuk është feja jo. Beson që imamit u janë shpallja, ne beson që shpallja ndër premje vdekin e profetit, sallallahu aleyhi wasallam. Beson që Kurani ka ndryshuar. Dhe kjo është një nga domosdoshmëritë e mëdhëve të tyre. Pse? Se si pas tyre nuk përmendet imam, dhe më thonë që Aliu është imam në Kuran. Dhe thonë e ka ndryshu sahab. Ai që beson se Kurani ka ndryshuar, ai përjashton Kuranin, se Allahu thotë që ne e zbritëm Kuranin dhe do të ruajmë atë. Por që ata nuk kanë edhe mend faktikisht. Se si mund të besosh Kuranin dhe të besosh se ai ka ndryshuar? Vetë Kurani të rrezon, se Allahu thotë në Kuran që ne kemi zbritur dhe ne do të ruajmë atë. Përveç që dihet botërisht që Hasani radhiyallahu anhu, që sipas shiitëve është njëri nga 12 imamët, e ka thënë pjesën e Muawijës, se ka pranuar si halif. Pra e ka rëzu fejnë e tyre. Fejnë e tyre, nëse njëru me nëmë fatër fare pak e kupton që është pavlerë. Nuk është vendi për të folë më gjerë, në më thënë, për devijimit të shiitve, por e vërejmë, në më thënë, që ne e hesuneti, jemi rrugën e drejtë, ne jemi rrugën e profetit e shokët ti, shokët e profetit, përfshirët e familje e profetit, sallallahu alaihi wasallam, dhe rruga e shokët e familjes profetit. Familje profetit kanë kuptuar Kur'anin dhe hadithin e profetit, siç e kuptojmë ne. Kurse shiitët janë devijim. Shiitët janë siç kanë devijuar krishterët. Që kanë ngritur risalën dhe kanë bëu Zot. Kanë devijuar nga rruga e Allahut subhanuhu teala. Elus Allahu na i bëj dobishme këto që u shpjegova, Allahu të bëjë me të mira. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.